Mirë, rikthehemi, vazhdojmë ende që diskutojmë në lidhje me vaksinën, konspiracionet që ka pasur të gjitha këto teori dhe sigurisht pse shqiptarët janë kaq skeptik. Ne bashkangjitet në këtë pjesë të dytë inxhinieri Sazanguri. Inxhinier, faleminderit që erdhe. E dim që vetëm 4 ditë keq që ke dal nga operacioni, jeni mirë me shëndet? Të shkuara. Mirë, shumë mirë, mirë. Të shkuara. Edhe falurimeve të miqve. Të shkuara. Këtu e tjetër apo? Falenderoj shumë. Të shkuara edhe 100, se keni patur edhe ditëlindjen, duhet ta themi këtë. Edhe ju falenderojmë që jeni me ne. Falenderoj shumë. Ndërkohë kemi në lidhje Gens Selmanin, mjekun nga Maqedonia e Veriut. Gens, përshëndetje, doktor. Përshëndetje. Faleminderit që jeni në bashkëbisedim me ne. Ndërkohë nga Bujanovsi kemi Bekim Arifin. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje edhe juve. Faleminderit. Besoj se e keni dëgjuar dhe keni qenë pjesë e bashkëbisedimit në një farë forme në pjesën e parë të programit, po do doja ta filloja me inxhinierin. Sazan. Si e shef? Edhe pas situatës që ke kaluar, po ndërkohë nga ana tjetër edhe herën e fundit që ne ju kishim Shqipëria Live, ju në fakt u përlotët për mikun tuaj dhe sigurisht kur ju pyetëm, thatë që kishte ndikuar dhe COVID-19. Pra, kjo situatë kishte ndikuar për të. Si mendoni tani? Mendoni po një lloj? Saktë, po. Shiko, unë bëj pjesë në atë grup njerëzish që mendimet e mia i kam shprehur me shkrim dhe edhe karta këndon, shkrimi këndon, la carta canta. Dhe në faqen në vëzhgimin 101, këtu lexon dhe thuhet që unë nuk jam nuk bëj pjesë në atë grup njerëzish që kundërshtoj situatë. Unë pranoj të situatë, pranoj që ka një virus qoftë laboratorik apo natyror, dhe nuk bie pre e konspiracionit, por nuk merrem as me të lexuar në YouTube apo edhe në mediat informale, po unë merrem me studime shkencore. Dhe studioj nga doktrina e jogës, ballafaqoj mendimet e mjekësisë konvencionale me ato që kanë përfituar nga yoga këtu 20 vjet, që është një doktrinë mjekësore e ushqyer me oksigjen nga kozmosi. Kjo është doktrinë e jogës, ndryshe nga mjekësia konvencionale. Dhe ajo më mëson dhe më bën që të jemi kujdesshëm. Çfarë? Që mbasi e pranoj këtë situatë, them që kjo më shumë është i nështruar një tutele mashtrimi. Është sepse vetë këta kanë thënë në 2017-ën, në TED, në Harvard, Bill Gatesi, që popullësia prodhon CO2. Dhe nuk ja ulim dot industrive këtë dioksid karboni. Po, ndërkohë që njeriu prodhon, po ai prodhon 10 ton CO2 në vit. Dhe na duhet që këtë shoqëri ta mbajmë në ekuilibër. Edhe janë këta janë neo-Malthusian. Pra, nuk tonë të shkojmë me luftra, po të shkojmë me një luftë më gjoja më pajësore. Pra, ju i besoni teorisë konspiracionit, teorisë që duhet zvogluar numri popullsisë, e thënë shkurtë, ju i besoni kësaj. Mirë, vazhdonim me këtë, po them që nuk merrem shkurtë, nuk kam lexuar asnjë libër konspiracioni. Nuk kam lexuar asnjë libër konspiracioni. Ata janë shumë të hapur. Por neve nga ju, unë jam i gjerë më vajzë. Mirë, edhe një, pra e ka shprehur me, unë kam në libër. Fal. Unë kam në libër me referent. Okay. Tash nuk lexoj YouTube, më. Nuk kam kohë të lexoj YouTube. Okay. Nuk kam kohë. Mirë. Unë merrem me inxhinieri, me raporte mjedisore e tjera. Mirë. Dhe ai thotë që njeriu prodhon 10.000 ton në vit CO2. Industrisë nuk e ul dot. Do mundohem, thot ai, që edhe nuk është një ai, po janë shumë ata të pasur dhe në kushtet që jemi sot, ku papa nuk e vë mund ta pelën papa. Ku në Francë quhet prindi një, prindi dy, në Francë nuk quhet më prindët e mi. Sepse mund të jetë prindi një mashkull dhe prindi dy është mashkull. Dakor? Atëherë kur bretëresha e anglisë nuk vë më ato pëtiti, ato kororat e saj. Pra, jemi për bandë një ndryshimi të madh. Dhe në këtë luftë, jo me armë, me shotgun, po një luftë që duket si miqësore, po janë dy grupe të mëdha. Ku doktori gjerman Wardagu, 70 vjeç, që nuk ka frikë nga qeveria, thotë që 2 vjetë për para në Gjermani vdiqin 25.000 veta nga një grip shumë e i të mesë sepse kjo, por nuk ishte lajmë, nuk ishte media para 2 vjetë. Në kohë që gripit tani, unë e pranoj situatë e zakonshme, pranoj gripin, aspo s'po i futem laboratorik apo natyror. Pranoj Covidin. E pranoj më situatë. Të kushte, unë them, të shirë dhe më rova, unë se ma se së vjenë më rada. Filojmë. Si ka mundësi po, që për e të parë
në historinë e njerëzimit, vaksina doli bashkë me gripin. Si ka mundësi? Se vaksina do kur s'janë prodhuar vaksina vaksina e ebulës. Doktor Alkja do të përkundë përgjigje. Do të japi përgjigje doktor Alkja për këtë. Po. Vaksina është një vit e vonesë. Do nuk është se është në të njëjtën kohë me gripin dhe Doktor Alkja, ta qitë depresun ty. Vaksina, atë nuk e diti, doktor. Se në momenti që e shpikur gazi, sigurisht kundra gazi do 2 muaj me vonesë. Në momentin që u shpik tanksi, sigurisht kundra tanksi do 2 muaj me vonesë. Por, kjo vaksin, për e të parë, u shpik bashkë me virusin, bajmë në fort, 2 muaj, 8 muaj nuk anësi, një. Për e të parë, vaksina nuk u bë të kafshët, u bën 2. Po më gjohë, për të amaroj se u njërë në flasën bujë dhe. Po ja ose ne do kemi bashkë bisedim inxhinierë. Po të kemi bashkë bisedim, mos u shqetëso, se nuk duam të emocionojmë shumë. Atëherë, të flas për gjithë publikun. Një vaksin kalon nëpër disa faza që të zbatohet tek njerëzit. Dhe vaksina në fjalë e Pfizer ka kaluar 3 fazat. Dhe faza e katërt është faza afatgjatë e zbatimit në popullat për para të efektet të afatgjata. Dhe kymir atit është bërë në kushet e emergjensës. Këto të gjithë, këto i dim të gjithë në atit. Po këto i dim të gjithë në atit. Po ndërkohë, vetë ti mjetë ke thënë që vaksina do 2 vjetë në kafsh. E ke thënë timo para 5 muajsh. Absolutisht që nuk e jam. Pasaj ke thënë 2 vjetë në paramilitar. Pasaj ke thënë 2 vjetë në njerëzit e përfshim pak dhe doktor Arifin dhe doktor Gjecin. Ti përfshim në bashkëbisedë. Atëherë, Organizata Botërore e Shëndetësisë është një agjenci e specializuar e Kombeve të Bashkuara që merret me ruajtjen e shëndetit në të gjithë botën. Në këtë rast është kriminale, zotëri. Në këtë rast do të thotë është kriminale, po na bëhet kjo vaksin të pakonfirmuar. Un jam mjek dhe un i besoj sistemit mjekësor, ju besoj kolegëve, ju besoj doktor Alkja. Le të marrim një mendim se pjesë e studimit ka qenë edhe Maqedonia e Veriut, doktor Genci. Si e shini ju situatën? Përshëndetje për të gjithë shqiptarët. Përshëndet dhe sa më shpejt jemi edhe ne se marrë së vaksinës që i ka kaluar të gjitha filtrat shkencor për të qene e sigur për të qene të piprurse në popullat. Kjo situata e konspiracionit që duket në përtreva tona gjenë edhe lindës, edhe rritet, po ja edhe zhvillohet shumë bire në suaza jash normales, do të thoja unë. Qëfar du thuash jash normales? Se ndoshta jash normales është shumë diplomate mënyre të thënurit. Po do atë them atë që ju i shikoni shifrat nga studimi që është bërë 28% e populatës për shumë në Maqedoni është skeptik për vakcina. Se ndodhë kjo? Po, ja kjo ndodhë, unë kam dy elemente. Para është nivelli, si të tuash, nivelli arsimor. Tip edhe arsimor i populatës. E dyta është fakti që ne Ballkana si gjithmonë kemi qenë të shtypur të shkretët në një formë ose një formë tjetër, e sidomos në shqiptarët, të trevave, do të quaj ju. Edhe fakti tjetër është se ju la shumë hapësirë, po them institucioneve, për shembull në Maqedoni, institucioneve relevante që të paktën duheshte të bëjnë sensibilizimin dhe suportin e popullatës për ta tejkaluar këtë pandemi, atyre domethënë nuk u la shumë hapësirë për të thënë deklarata që nuk kishin baza shkencore dhe nuk kishin normalisht, le të themi, vendosen edhe popullin në dilema të mëdha siç mund të jemi në këtë situatë ku dalin shifra kaq të mëdha të teorive. Po, ndërkohë, doktor Genci, u ngrit një pyetje nga inxhinieri. Si ka mundësi që të dalë një vaksin kaq shpejt në vite, dhe ju po thoni që kanë kaluar 3 fazat, mbet edhe një fazë 4 të Pfizerit. Nga i kaloi 3? Po, brenda vitit kaluan 3 faza, po ç'është kjo? Kur i kaloi? Okej, bra. Është shumë shpejt. Mendim sa muajve, jo vitit. Ka një vit apo ashtu? Brenda disa muajve. Është brenda disa muajve. Si e lexoni ju këtë? Po. Me leja, atëherë, ne jemi në shekullin 21, kupton, edhe avancim ka gjithandej, po ashtu ka dhe avancim edhe mjekësia.
fakti që u dorëdhën shumë jetë edhe shumë mund edhe sakrificë shkenca e mjekësisë në këtë rast, mikrobiologia ose virologia, sepse situata është e tillë, situata është emergjente dhe unë besoj në fillimisht besoj në Zot edhe pastaj besoj edhe në shkencë sepse shpëtimi nga kjo situatë ose nga ky virus. Mund ta kundërshtoj me dy fjalë, ju lutem, me dy fjalë. Zotri, për një vit që na erdhi Covidi, kanë vdekur këtu tek neve 19 vjet edhe sikur ti marrën të mirë që na këto shifra. Kam tek më shumë. Maria vitet e kaluara sa ka qenë? Se po e bëni alarmant, e kuptoj se po bëni, ju po e terrorizoni popullsin, ju po e trëmni njerëzit, kjo frikë që u fusni juve në përmjet këti, kësaj pandemie, që sështë pandemie, se duhet të fjallën, nga vjen pandemia. Po shërben, avokat, mjekët po shërben, nuk po terrorizojnë, është shumë gabim kjo juaja, mjekët janë duke shërbyer njerëzve që vuajnë, dhe nuk po terrorizojnë njerëz, e keni të lutën. Më ka orientuar që s'kemi atë punë lera, ku nuk e hethë me poshëm. Ta lënë në dëshirë mjeku. Mjeku nuk të thotë bëje me detyrim, ta ka lënë në dëshirë nëse dëshirë të bëje. Do ta shifni dëshirën kur thotë pos bëre vaksinën nuk të pranojnë në bank, pos bëre vaksinën nuk pranojnë në post, pos bëre vaksinën nuk të pranojnë në supermarket, do të shifni. To janë politika që si vendos mjeku. Këtu do jemi. Avokat, njeriu më të shenjtë në botë ka jetën. Dhe vaksinat mbrojnë pikërisht jetën nga sëmundjet. Jo këto vaksina vetë, jo këto vaksina, ato që janë provuar për 10 vjeçar, jo këto. Kjo nuk është vaksin, kjo është solucion të vaksinit. Në çështë që nuk kanë se futet mërkurin në organizëm, një dhe e dyta ajo si nderuar avokat. Ju si të lutem, nderuar avokat, nëse po tani, nëse nuk kalon 10 vite, nuk mund të bëhet 10 vjeçare vaksina. Do të kalon 10 vite dhe do bëhet edhe kjo 10 vjeçare, 20 vjeçare. Çfarë përmban? Ja, ta pyet këtë bari një mendim dhe përfshim diskutim dhe doktor Bekimin. Doktor, i besoj që e kuptoni që është debat i zjarrt. Jo, nuk më dhan përgjigje çfarë përmban vaksina. Ju a theu nuk ka interes për publikun, po është një ka shumë komponent, të cilët nuk është se kanë interes për publikun, t'ia them gjithë. Po, të dëgjojmë kolegun. Doktor Alka, një sekond. Po. Përshëndetje për juve në studio, përshëndetje për musafirët, po sa qeresh për doktor Gencin, megjithëse nuk kam pas rast ta ftoj edhe inxhinierin. Kur është pyetja vaksina, e cila është prodhuar edhe është në fazat përfundimtare për një aplikim të pacientat për të mbrojtër nga një virus që për momentin po shkakton vdekshmëri të lartë dhe e ka penguar botën në të gjitha sferat. Absolutisht nuk ka vdekshmëri të lartë. Këtu ndryshojmë bashkë. Mund të shtoj dhe të mbroj kolegun Genc se vaksina është një antitrup i cili është i gatshëm edhe futet në organizëm edhe ai antitrup e mbron organizmin nga antigjenet e jashtëm. Antigjenet e jashtëm në këtë moment është virusi i COVID-19. Pra le ta themi pak më thjesht. Është i padukshëm. Doktor Arifi, ta themi pak më thjesht, është një lloj njoftimi të shëmtar si përcjellet ky virus. Doktor Arifi, nuk e di nëse më dëgjoni. Pra le të themi që përgatit trupin një farforme. Organet e para që kontakt me virus është organi i nuhaqës hunda, i shi goja, mirë po dhe me të prekur për cilët nuk e shofim në këtë virus, mirë po vaksina e cila do të aplikohë, në nësoj se do të ndimoj populatës për arsye se une pe kuptoj një njërin që thot se Doktor Arifi, na dëgjon? Edhe virusi aktiv. Doktor Arifi, na dëgjon? Ne do të kemi të qartë. Kam përshtymin që më herët teknologjia. E kemi të pamundur. Doktor Arifi, nëse mundet regjia të na lidhë doktor Arifi. Pra pambetur më e ngadalshme tash, teknologjia ka për të mbaruar. Doktor Arifi, a mund ju pyesim shqiptarët e Preshë, e Luginës Preshevës, do ta bëjnë vaksinën? Në 30 vitet e fundit teknologjia ka shkuar te para me mund të provojë. Na dëgjon, regjia të rregulloj lidhjen. Tashti të informoj opinionin publik në lidhje me çfarë. Jo me le, avokat, o avokat, kam një pyetje. Doktor, o avokat, se ke folur shumë, avokat. Avokat, ke folur shumë. Për mënd faktin që vaksina do të detyrojë organizmin e njeriut, që të prodhoj a i vet një protein që nuk i përket species njerëzore. Ky prodhimi, kësaj protein e konsistoj në aronën e injektimit. Okay. Hapja platformave të këtyre terapive genetike. Me le, një pyetje, një pyetje. Të lutëm, se një pyetje do të gjithën. Një pyetje, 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 një pyetje. O, avokat, po, lejo dhe të tjertë avokat. Atere, 30 milion vjetë.
mamalët, që ka darë klasa e gjitarve, mamalëve, plus 3 milion vjetë që është njeriu. A thua që nuk ka pregatitur dot antitrupa për të përballur një grip që lahet me sapun në përduar? A, si më ndonë një? Dhe ta si nga del një loj virusi, i... kaq, kisha pjotin. Një shumë i sati një njërë, të falderoj. Po, mund të apesim doktor Arifi po, nëse nga të gjion tani? Dhe tjetër, edhe pjotin e dytë. Pjotin e dytë që keni, inxinjer, po, fort. Edhe pjotin e dytë është që, kur ky virus, u nuk u beka për gratë shtatzane, për fëmijë deri 16 vjeç, dikush që ka deri 20 vjeç, për djemt energjik, djemt fort, deri në 40 vjeç. Po dhe u bëra për moshën 70 vjeç e sipër ky virusi, fan ky vaksina. Atëre, ai person që ka kaluar, që nuk janë pak, janë me miliona në botë. Atëre, pse duhet të bëjnë këtë vaksinë? Bëhet për grupin e rrezikut. Kur ai ka prodhuar antitrupat e vet. Se bëhet për grupin që është më rrezikuar dhe bëhet në mënyrë fakultative, nëse personi nuk do, nuk mund ta bëj. Nuk do detyrohet. Pra, kjo nëse ju është ka rrezikuar, të mos më detyrojë. Nuk do ta bëni inxhinier. Unë këtë gjë po e di. Ashtu si dhe vaksina e gripit, e bëjnë grupmoshat që janë më të rrezikuara. Të lutem, ne doktor Dashur, gjitha vaksinat e tjera bëhen doktor, gjitha vaksinat e tjera bëhen që 2 vjet, 5 vjet, fruthi, tërbimi, tuberkulozi, bëhen që 5 vjet. Atëherë, sepse njerëzimi nuk ishte parashikuar një situatë që në vitin 2020 do të shpaloste një epidemi që do të bllokonte gjithë vendet, gjithë ekonomitë, gjithë jetën. Pra një situatë që do të bëjë politika, ajo të lutem, lere mos dhe përderisa nuk ishte virusi, nuk mund të shpikej. Jo, këtë e bëri avokati, kjo është një pyetje në fakt me vend që qëndron. Pse të gjitha vaksinat e tjera bëhen deri në fillim të moshës deri në 18 vjeç? Dhe kjo vaksinë për shkakun del për këtë vaksinë. Se kjo është kalifikuar që në një ditë nuk është vetëm kjo. Të marrim me ti problemin. Nuk është vetëm kjo, nuk është vetëm kjo. Është vaksina për malarien, janë vaksinat për hepatitin, janë plot vaksina të cilat nuk bëhen që në lindje. Dhe kalendari vaksinave është kalendari vaksinimit, të lutem inxhinier. Ju sapo keni dalë nga duart e mjekëve këtë ditë dhe besoj jeni i kënaqur. Këtu ta një kënaqë, eronjë, ja të këtë këtu ja, pëse i dua mjekët, ja e libri, ja libri, ja dhe faqe e parë. Po pra ti lëpë, pëse i lëpë të flasin, eronjë, inxinjerë, të rrijem në kemë, doktor, të përullem pak shu, të përullem, eronjë. Hape, është njëta gjë, sikur mjekët të qohen dhe të diskutojnë për veprat në gjënjerike. O mjekë, o doktor, të përullem në kemë. Të përullem, doktor, të përullem, edhe të falenderoj, edhe jeni eroj. I bukur gjesti, i bukur gjesti. 24 mjetë nuk jam pak. Falenderoj. Atëherë, unë i dashur inxhiner, po, doktor, për ta më thunë shpejti, lutëm. Dhe i gjithë publikut, unë shok për dit njerës që vuajnë dhe për dit në punën time prek raste tragike, që përfundojnë tragikisht për shkak të koronavirusit. Dhe prandaj, unë jam dhe do mbështesë të gjitha përpjekjet e organizatës botërore të shëndetësis për daljen nga kjo gjendje. Doktor Alkja, mundem se... Po mos të mbëllë me gojnë, se inxhinjeri shikon me gjerë, më dhe. Po, dakord, inxhinjer të lutëm. Një pyetje për doktorin nga Preshevë, desha vetëm ta pyes shumë shkurt. Shqiptarët në Luginën e Preshevës do t'a bëjnë vaksinën, apo kanë frikë t'a bëjnë? Pjesa me madhe, flasë. Si me ndone? Unë që nga fillimi, dhe më thënë nga fillimi shkurtit për vetë kujdestari në Covid ambulantën e fëmive. Kur ingjenieri tha se nuk i prek moshat e reja, në fakt i prek. Javën e kaluar kam qenë kujdestar në Covid ambulantë dhe kur kam bërë testin antigenik, djaloshi 16 vjeçar është dalur pozitiv. Dakor, doktor, më përgjigjni pak pyetjes që ju bëra, se s'kam më kohë. Një për miliard. Do ta bëj një për miliard, dakor jam, një për miliard. Do t'ju përgjigjem në po e prek ose kalon lek, e prek po e kalon lek. Shumë të presjes, po flas për Bujanocin edhe Gjetiu, pastaj këto komuna ju e dini pjesë e kujt janë tash. Patjetër. Edhe unë shpresoj se popullata me ndihmën e stafit mjekësor në shtëpinë e shëndetit në Bujanos dhe në shtëpinë e shëndetit në Preshev, besoj se do të jenë të mendimit të marrin vaksinën
që të mbrohen. Faleminderit. Faleminderit doktor Arifi. Nuk ka familje, besoj që nuk e ka prek ndonjë. Faleminderit. Ne duhet kemi kaluar çdo limit kohe, na vjen keq, kemi kaluar çdo limit kohe. Avokat, faleminderit që ishe me ne. Para se ta mbyllim, më fal. Të ndërpres. Meqë e përmendëm disa herë rezultatin, thonë sa i sondazhit ton të vogël në faqen e Instagramit në Top Channel janë përgjigjur. Po, disa reagime, por do thosha 10 prej tyre thon jo, pra gati 80% atyre që janë përgjigjur thon jo, nuk do ta bëjmë vaksinën. Kemi vetëm 4 persona që thon po dhe 2 të cilët kanë bërë komente dhe kanë lënë shiftojnë edhe drejtuesi politik, le të themi komentet që kanë dhënë vëmendje janë dhe komentet kuftojnë drejtuesit politik që janë ata të parë që ta bëjnë vaksinën dhe më pas gjithë pjesa tjetër, sepse është interesante dhe na ngacmoi edhe ne. Mirë, duhet ta mbyllim këtë pjesë. Faleminderit gjithashtu doktorit, faleminderit inxhinierit, doktorëve të tjerë të cilët kishin me lidhje nga Maqedonia e Veriut, nga Bujanovsi, nga Prishtina gjithashtu të fundit, avokat, të fundit. Po. Nuk jam për atë që të urdhëroj njerëzve të them bëjni apo mos e bëni. Është në dëshirën e tyre. Mendimi im, qëndrimi im është të mos më detyrojë shteti të bëj diçka që nuk duhet ta bëj. Ja ku ndaj ti tim. Këtë kam unë. Kjo është kërkesa ime. Kjo mbetet e hapur besoj për çdo popull kudo është ngritur kjo që sot në zgjedhjet e gjithë secilit. Kalojmë në disa minuta publicitet, kur të rikthehemi ne tham, do të ndalim pak tek ngjarja e familjes Rama, që na kthen në ngjarjen e 5 gushtit, po pas pak.